Sponsor gjeneral për këtë sezon, Luxman, Rruga B, Prishtinë. Ku? Hiq kuq. Po më shumë fal. Po të kuqin, të kuqin. Shuj. Që? Ja, e ka kryt. Ua! Mos të më shef më del. Duhet më mshef kështu se të hekin. Që duhet? Do të me luftu? E më shumë ka gjeti, unë të nditëm PUBG e CSGO luj, më shumë ka gjeti mu. Unë pe lush e mirë. Po, ja, luto. Ua! Ku, që ke bo? E ke kuq Ja, kryt? ja, ja, kum hek kryt, po, loj. E kur kryet? Pse bësh tash? Pse bësh tash punë tillë të më fol të veshi? Lëmbet e kry lojën si njeri? Po të mësona dhon pak Po që. s'mëseu, që si mëseu dhe sa s'mëseu shkur. He. Nesë. U myta të heka dhone. Pa e ku gjosh është pa ku këtë dynja. Valla po ta besoj në na fut. Vesh me qatë gru që i të hik bëllë. Po, valloj. Në qitën pish pish, dola. Fleta jashtë, shqita gojle. Hina politikës, edhe jam politik mas meje. Qka dhe që po bëjën edhe jo. Ej, që besa edhe mu më ka shku menja me bu një parti. Parti të shterqa. Shefe. Tani hina koalicion. Jo, bësh farë kolica, kolica është në nxenë është e vogël. Po jo bre koalic. Shka? Koalicion, minimun njëni tjetrit. Ti mu me më nimu, e? Po, Qka den me më nimu ti mu, hajt? me të shty për para. Jo, më shi nevoj ti mu me më shty, në heci vet. Po jo bre me të shty, me të nimu me vota. Me vota? Po ti shit punë e ki, me dal me lëbu për mu. Në mahall, në ju shitore, në qështu ti. Po jo bre jo bashk, unë një parti, ti një parti, bomi bashk. Shmon është esh, ti e po dal, është dhe nash me rajt, është dhe shen. Nuk të shkon ti për ftyre. Bëlli eshe sekretari jam qëtu. Mirë e ki valla. E. E s'un pagun? Po, rrugën e ki të mirë ti këto. Më deshte be rrugën shumë me mujt me qu një farë jetë është 3875 euro bruto. Ani de. Sa? 3875 euro bruto. Që Po, ka 3000 a? Po, valla. Çka që do? Që ki më që po kanë? 300 euro. Jo, jo, mirë e the, mirë e the. Ma, ma, në qapë me, qapë me pësharov syt. Po se di si mësu ka shumë. Eh, tre bëllë e ki. U kry. Këshilltar ma mirë. Eh, qashtë. He, heq po më rrihet, valloj. A doli ma tjetë të veni jam. Po një me që e ke ndru venin? Po që di valloj që kështë litë po bëgji meta. Qu, A mare? shkën taj veni jam edhe më bënë mra shosh. Qu, Hajde. zonja kryeministre. Qu, qu. Prit, më fal, Po që dhe. unë do të më qu. Vazhdo, terenin e ki të pastër. Po e ke fshi me që kera? Po, po i kom ra dy herë. Më bë. Po i hopët bre i dy dit me nejtë që tu, nuk të shkon menja me mvit pse të thira me dol jashtë. Pse më thirrë me ndol jashtë? O, zot me kanë bërnoj. Të thira me të kallzu që e kom shkrujt një fjalim. Edhe i kom thirë mediat, ka më dal me bo një spot. Që s'pot, këse mu drill kështa? Ja, anuloj therri me njerë thuj, anuloj sa kam janë burrja pak pa që. S'pranoj. O një, O, s'pranoj, o gjigant. Nuk pranoj, o gji. Ju. a dhe din pik. ti more që krejt politikanë bojnë qasi spota, hapësirë e sponsorizuar që dolin në për media edhe tani njerëz ma votojnë votën mu. Ah, spot televizionor. Apo? Qasi. Okej, okej. Po. A be nga në kom shkrujt. Okej, shkëm në sana, hajt, hajt, Që se e kom interpreta ma. shkrujt në telefon që të. Okej. Ama shumë po kom emocione. Është nësja gjisës. Pret, o, na lë se çështja është serioze, na lë. Pret. Ku ka më konë kamera? Se di qëtu diku. Okej. A ku më konë edhe unë, apo? Veç unë e kam e kandidu, ju ti. Okej, Ti mi mledh votat. okej. Qështu po pozicionona, e menoj veten si kur jam me kamerë për para. Që e të bo? Të ti mbledh votat. O, le more. Si nona e vetë, o zot. Nga. Beba të nderuara. Përshëndetje. A më fal, fal. Edhe një herë. Beba të nderuara, qytetarë të Republikës së Kosovës. Zoti. Veç pak, qysh beba të nderuara, qysh beba të nderuara, kujt mi thu? Po ka dalë co habita, deshta me thonë populli i dashur i Kosovës, po qashtu më, më pështjellë. Kujdes, kujdes. Ngam, se qysh pe shoh, ti nuk je tu dashtë me më përkrah mu. Hajde shpejt me më kallzu kujna kemi ja votu votën? Vota është e msheft. Kallzo more kujna. Vota është e msheft të gjisën, kallzoj more, n'dash me ble po ta shes. Ej, mu qështu po më thu? Po dhe, pse, vota e msheft është, a ke pa aty shkrujnë, vota duhet të jetë e msheft, për që tash lejon aty as celularët, as kurgjë. O, kallzo kujna kemi ja dhonë votën se të myta. S'e di. Ndoshta më ndrron menja kur shkoj atje, s'e di. Mos je tu dashtë me çu nalt? Ty. Tasht. Ty. E, mirë, se ajo mama jote edhe ashtu u plak. Ti e din edhe çfarë dallavergjikje është, o një Kosovë ta bën lëmsh. Le një Kosovë, po krejt botën. Po e vërtetë është gjivish pasha të lumin Allah, as ti, as nona nuk jeni mirë, po të kallzoj. Veç unë e di me thonë që Zoti hajre bo, diçka me më ka mu bo këtë. E. Le, mos fol ma shumë se veç e bën bërllog edhe ti, po çu hina mrena edhe ngojna t'i këqyrim që janë tu bo llafat aty. Pse na m'ja prish raportet aty, ani ai shterë që ato shumë të shëheq. Të më shku nerva, a gji. Ani ja u lotëm, bro. Hajde shkojmë. Qashtu. Është mirë, shumë. U knaqa. E, kryeministre, bre. E, ta unë kësha. Gjemë. Që dorën pak. Po, faleminderit, faleminderit. Për që Donald, për që Donald? Te krata? Po, që aty. Jo, ma poshtë, ma poshtë, ma poshtë. Ku ma poshtë, e, e, ka dalë në fund. Se unë nuk jem mësu kështu. Unë jem i ndjeshëm, as femna, s'kam qef më prek. Mm, Për krah e bota, ma poshtë e krat. A din që unë, kur nënën e babës s'i kom po të puth. Për një me, a? Që është familjarisht jem në. Bërë kesh. Ja, më së është e anej. Jo, më shta. Edhe ka dur që më vynë kështu, kur i që... Po, ka dur, gjithë qysh. Oho. Kryt, pak? Pak, po. Një masazh të lehtë. Bën. Po. Shtesh. Po. Erdhën partia e bebave. Erdhën partia demokratike e bebave. Baby boo. Po. Nën moton du fortë beba jam. Bebat. Shtersh kujdes se po ta thaj kryt për ziti, e lëp. Po, po, ma then hamumin kryt. Nein, nein, keine Chance, se kjo është këshilltari jem, është gëgjen ashmikisht me prek me të shku menja aty. O, oh, kuku, beb, këqyrja bre këshilltarin se m'ja pas fojt na i kush. Këshilltar veresi. Qyre mre të tonën se me ta bo lopa. Mu. E, jo, shtesh, shtesh, më, më shesh, më shtesh. Më fal, zonja kryeministre. E, nuk ka gjë. E, jo, nuk ka gjë, ti, si s'ka gjë kuptuet, po me mua e pat, se pat me ty. Ej, apo në unë më regji? A e kini më renjet më në logji? Apo në unë se pasha të lumin Allah, ecë në Gjermani edhe mo nuk e shkeli, as Kosovën, as shpinë këtë që e kum bo vetë. O e gji, më të ranut më re? E që e morë më re vishtu, shty, tu përlo, tu zaglavit me zetë, e gji qa kjo punë. Doni me më tranu e gji me këtë frim negative e gji. As jam që ja moj krahun nusës, as jam që ja moj krahun nonës, edhe e, e dini qa? Po jeti. Po jeti, pasha të lumin Allah po. Me këtë frim negative unë nuk moj mo. Që kaq? Hajt. Po jo, po po, s'ë në rregull e gji. Hajt. Pasha të lumin Allah s'ë në rregull kësa e kësë qaj një të e po. Hajt më rashtë është s'ka me me nejt. Ai, kur gjë puna tina, ka pordhë në shishe ky Më shkoj beba. U, kur mos të kthef. E qafën ta thef. Hajt më re. Uh, telefoni. Po, shtesh. Mos e prek, Ja. mos e prek. Procede, procede. Unë e lajmërona. Pse po ma pështyn gishtin? Gishtin. Alo? Urnoni? Po, po, unë jam këshilltori i zonjës kryeministre, zonjës Fot. Urna? Se da? Po, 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 pa problem. U kry. Hajtun. Kush kjo shtesh? Me Donald në Trump, ja? televizion. Ha? Me në televizion thërën sot. Televizion mua? Po, po. Apo shemër e nushe, kur je gjigande këtë para shpikti, thirin mediat, thirin tërvishtat, Thirrën televizionet me shku me shku. Në fund. Edhe Shqiponjën. Dy javë tha. Pse shka thënë? Keni me bo tha debat. Debat me shmi edhe me shmi. A, më e shtrik plak, a pe sheh që merr dita me t'i qitë krejt zeza në televizion? Ti mu me qitë krejt zezët po e shohi më rë shurroj ka herë. Ua, se më rraj zezë. Po ty të kam thirrë në krah temin, pse s'thirrën ty në telefon? Më thirrën mu, të një të kam po hajt në ushe e rrin ka shpia, merre me vete. Pse e kanë thirrë beben tem, garant, po ai shkoj, dul jashtë. Po çfarë bebe të... Këshilltari jem, Urdhno, që u bënem gati që arina për eremishen, po, zonja kryeministër, gjithsesi. Për që dhe i po e Zgjohu, ta çeli rrugën. Qel ma udhën. Ish tash unë e bona gati ma shpejt se jo. Si urdhëro, nëna fat, Faleminderit. vazhdo. Haj, me detaj, zoja sherit, herë du kofe, herë du çaj, qa p'ju dokna more në asaj? Shërbëtore, që? Edhe po mi ndrron venat, more zot. Ja që. S'di çfare ma ka lyp. Edhe nëse o të ftoft, s'kam qa i bëj, hajtë se si fëmija ajo. Garantash, ma bën s'ke pos qare pa ma qitë, jo po ty të kom marrë veç me m'bo hizmet mu. Ah, shkelzen, ah, shkelzen, zoti t'vraftë, që s'pe merr, e me çu n'dam këtë farë, këtë farë shtrige. Hajt, le të thotë qa don. Zonja nën, qe çajin? Shtrigo! I që kom pi tavolinën i që nërë të kom thonë... Mo bre! Çajin ta kom pru? Qa ki bre? Edhe hera pare fundit që i qet kom tavolinë. Unë e loj fshiti si zoja atë, qa je tu bo kështu? Unë e kom ble tavolinë. Plak e flliq, Që s'kom? Guboj ka njëherë. Qa mos kom me marrë naj kush, në shpi tem që shtë rrinë. Huh, ma po shë qitë Ta çajin. kom qitë. Çfare ma qite? Qa si çfare e lype? Bëfshaj. Je të morë me të mirë ti. Se në koalicion me mu ti haru. Haru. Po unë e moj nuk du me hi në koalicion me ty pa e normal. Po ne i kom votat vetë. Mhm. S'kam nevoj për ty hiq. Mhm. Të shio. Po hajt sa pleq bre janë në Kosovë krejt hajt. Veç pleq të votojnë ty. Mu, mu më votojnë. Ku? Që, mro luga. Që tu dosh me qitë në çaj, mro luga. Nusha ma prunë për një lugë tjetër që... Të dosh me qitë në çaj Po, mro Allah, luga. që më po, e ti Ja, hashka po që të ma, të posh. që të ma një lugë tjetër, zhemna jam, shpirti jam, hajt. Hajt. Që unë të Po preshë bona e mirë, po shkoj po ta O, ndroj ku, ku lugën. para zgjedhjeve, kitë mira e në Ja qështë. peloj, kështu mirë peloj. Boshnet. Në Stalin ti. A, që tash të kallëzojnë e ti. A, që tash të kallëzojnë që ta ndroj lugën ty. As që ke me marrë vesh. Nanosh? Eh. Qe lugën ta pruna? Boshaj. Ta ndrova të lome e Po, kumpru. a? Po. E vëshi që kanë? E fitova. Ma e shë ndrove lë këtë re e more, a? Po, Për shpatë e nevojë që da. Në të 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 E zahar që i kom la dhëmë të spari, një farë që je këtë tjetër e gojesh. E, Vallaj nuk di që ashtu qysh i ka la maqina. Era mot, A? era mot. Jo, moj. Ja. Nështë që që kom la dhëmë ka herë, po me di. Nështë. A p'takona? U, që vështë ta kërkoj, se shmujta që shpata lugë. Fri pak se po ti sos bust. Mm. E pash ke shkri. Vish ti që është me qitë që shtë qaj në kafene. Që shtë shene. Pije, pije krejt, pije. Pije pi ndërkone, po të bojna një farë muhabeti që me ditë na dyja të ngëm. Mm. O që kena me shku që të në drebat, Mm -hmm. televizion. Mos haro, të në familje tani, na një gjak jena, mos të shkalon atë situata. Jo, me mustani, m'doku bukur. Po gjithë dokna bukur, doku ti. Mos hajde me këtë ftyrë të kapiten Grimqit, hajde vetë. Qe, që tu ja nisë më ba nervoz, tani atje në debat s'kam qare pa u qarë. Qëtu në shpi është tjetër, nushe. Atje është tjetër, s'bën. A di çka? E. Ma mirë po çona, po shkoj po bona gati. Hajde çu po në gati. Ja. Hajde. Të kallzoj qysh dokna. Oh, më shërdhashti. Përshëndetje dhe mirëmbrëma shikues të Debat Minusit. Sonde kemi përzgjedh dy parti shumë interesant politike. Bëhet fjalë për partinë e vjehrave dhe partinë e nuseve. Pra sonte me neve është Nëna Fat. Ojde, Kërkoj folje. Falem. Dhe nusja e saj Shqiponja. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Mirëmbrëma, faleminderit për drefteshen. Ftesën po menoj. Që ato po menoj. Ju do më thonë jeni të një familje se një vjehër dhe nuse, po ashtu të jeni edhe dy partia të ndryshme politike, partia e vjehrave dhe partia e nuseve. Nëna Fat, a më tregon cilat janë planet tua? Jo, është i kallëzoj që thojnë planet do të më konë sekrete, mos me kallëzu kërkujna, që ti vjedh, hashmi ta merr planin të. Po të ves rreth politikës. Ah, ah rreth politikës. Cilat janë premtimet tua? Ah, po, kështë, po, kështë, kam shadush. Ja, kështë t'i kallëzoj hashmi herë. Partia ime, PVK, pro ti, e, do të bëjmë shumë ndryshime për Kosovën. E, sheni por, për shembull, vjehrat dhe pleqt, pensionerat, e, do t'i kenë penzit 5.000 euro. Të shanca s'ka, shanca s'ka. Mos hati shumë, po, 5.000. Lutna, Nëna Fat, jo me kësi temave në televizion me lutna. Ha, bita më pështoj goja. Ki kujdes pak. Po, kujdes. Qysh, do më thonë, në Zvicër nuk janë rrogat ka 5.000 euro, do të më pensionin në Kosova? E, po! Kjo është parti e fort. Po kjo është një gënjeshtër. Gënjeshtër. Në fat, jo me kësi temave në televizion, lutna. Shke Zvicra këtu, për Zvicrën, e pata fjallën. Lutna. Okej. Çka premton partia e nuseve, tregom? Siç e potencuat edhe ju, ne jemi... Pata e drejtë lutna s'fol. Fal. Nuk, po, nuk din çka është respekti. Siç e potencuat edhe... Unë e di çka është respekti, ja? Në fat, në fat, jo, ja. lutna, në fat. Që në haje të bëna une? Në fat, haje. Jo, unë edhe me bukë e moj. Mos lëviz nga vendi pa tonën, lutna. Respekt është me bukë. E shikoni, shikues të nderuar, çfarë vjehrre e kam. E Shqipon, tregom, çka premton partia jote? A, kështu, siç e potencuat edhe ju, ne jemi familjare, pra nuse dhe vjehër, por që kemi vizione të ndryshme, qoftë për jetën dhe planet përgjithësi. A, partia ime është një parti tash e re, por që do të premtoj shumë. Si për shembull? Një ndër planet cilat i kemi edhe që është e mundshme të realizojmë, është që asnjë nuse nuk duhet të jetojë me vjehrrat. Bravo! Por që... U sa mirë, o të lumë goja, shumë po më pëlqeka që ky propozim. Nëna Fat, mos ndërhy t'lutna. Më shumë shërdha, shyqyr, më rezet, he pa këto, shyqyr më rezet që s'jetoni me neve, sytë mos jau pofshim na vjehrrave juve nuseve, bëfsh hajrë, unë e kom me ta votu që keq. Pusho! Vazhdo ti. Dhe pas kujdesit që gjyshet duhet të bëjnë për niprit apo mbesat, asnjëherë nuset nuk duhet që të ngecin mbrapa me planet, por të vazhdojnë edhe shoqërinë, të shkojnë nëpër pushime dhe gjithmonë vjehrra duhet kujdeset pastaj për burrin apo konkretisht për djalin e saj. Normalisht duhet të vazhdojë jeta, por edhe një prej obligimeve të cilat duhet ta kenë vjehrrat është që Për kujdesin që e kanë përpos në shpi të nipërve dhe mbesave, duhet që t'i dërgojnë në kopshte, shkolla, e tjerë. Nëna Fat? O harre. Nëna Fat? Urdhno? Në thonë ti, pas kemi ashtu fëmijët sena kur kjo shkon deti. Po, Pse jo, pse jo? Është normal, është obligim, obligim, vjehrrat e kanë obligim. E, po, ma shpari me ditë, unë i nderuari moderator. Moderator. Po, shaj, cilët fëmijë të lutna. Është një fëmijë kjo nuk e ka me djalë temin. Nuk është e vërtet, kjo është gënjeshtër, qysh mundesh me thonë kështu në televizion? Qysh të me gojë, shumë e lirë. Ja, nuk është e vërtet, kjo është një akuzë shumë e rëndë. Uh. Po, po, Ti ka trahtu po, e, sa i përket, kjo që po thet, na dënë me shku në pushime. Uh, që për çfarë Pse nuk duhet të shkojmë pushime ne me shoqe për shembull, apo edhe me shok? Apo, apo, apo edhe të mos na shurdhosh bëthën shi shumë. Na fort, na, e si tema si në televizion, na fort. A bita, u më falë, Lutna mo. më falë, më shqiti goja. Vazhdo. Po. Po është nëna Naile e ku një herë edhe ato që më ki çu mu për guj. Nuk është e vërtetë. Kur jeta jote në pushime që e ku, Unë rrjedhi nga një familje e pasur, familje intelektualesh, kështu që në, në fjalorin tim nuk ekzistojnë këto fjalë, cilat i përdor ajo, dhe unë pushime bëj 10 herë në vit. 10 herë në vit. Kjo 10 herë në vit. Pasha koroni në karrat. E shikoni se nuk, nuk kam interes që ta zhvat këtë shtet, sepse unë kam pasuri. Qysh po t'vjen turp? Na pot, ulu. Qysh po t'vjen turp? Se veç nuk e kam një shtikull që të se në kry ta thej. Qysh po t'vjen more që me thonë ashe, me me zhvat, qa qa të thonë si fjalëve këtu në politikë? Uh, a je normal çka je tu folë? Ti të shpia këtu sa në të ju me mu kështu. E që shto falë pra, mos më petollave që këtu para kamera. O të qona lëmë të baj, a pinaj që ato kamera të luta? Nali kamera, kjo po nuk më i dorajnë e ti kështu. Ti më mu, hej, ngam, hajde, hajde, hec, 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 ta thej kryta. Me. Veç edhe një herë më ban nervoz kallzoj unë. Nuk është hej. O di çfarë të edhe ti. A po sheh, vetë nguçe e para. Nuk është e vërtet. Më fal, a mundemi me vazhdu tash se po më doket që qetësohen gjakrat. A u qetësove? A do na thonë na fot ti pyetët që partive nuses. Edhe më fal veç pak, edhe ngom çka po them. Mos gabo me m'bo nervoz. Fol si njeri, rri si njeri. Tha mos më bën nervoz, ti ka çu tre gishta të nete. O vallaj për spital e bëj. Më fal, a mundemi me vazhdu? Po, po, vazhdojna, vazhdojna shi. E të nderuar shikues, të nderuar ju kryu këtë krejt çka jeni, a jeni duke e parë se çfarë zullumi kam të bëjnë në shtëpin time. E po kjo, i nderuar im rëdrë se kjo s'len as me fol. Këto janë shpifje, shpifje. Unë jam një person shumë i qetë. Person shumë i qetë. Unë asnjëherë nuk bëhem nervoz. Oh, oh, më mallëngjeve. Oh, sa bukur ke fol. Oh, shumë. Po? Për shembull, e, për këtë arsye si ky insoni këtu, partia vjehrave e ka me mundësu një shkollë të riedukimit për rinin tonë, sepse ka hupur respekti për të moshuarin. Domethënë kërkush nuk t'jep 5 pare sa vjet i ki, nuk të respektojnë për moshën që e ke. Premtimi i parë që është kjo, që vynë shumë. Premtimi i tretë, nga partia jonë, sepse ne jemi një parti... A, e vreni shikues të dashur, kjo nuk ka premtim të dytë, pi t'parit kalon tretin, nuk ka vizion qartë, nuk din çka do me bo. Po televizion ka më në ndo që me ditë e kem televizionin 75 inch të Vizion, jo televizion, vizion. A po, a? Nuk i kupton termet, është e mbrapametur, është pashkolluar, Po, Çfarë t'i bëjmë? Po s'ka na pas na vakt m'u shkollu, se na ka pa hi armiku nëse s'e din, e të një s'ke mujt na m'u shkollu, e ti plus e ki pas lirin me, me shku në fakultet, e kanë zonë profesorit, u jem puth me të në klasë. Nuk është e vërtet, kjo është një shpifje, hej, a je tu di çka je tu Qysh e ki kalu vitin e dytë? Do me thonë, shikues nderum, kandidatja e partisë, Partia e nuses dikur është puth me profesorin e saj në fakultet. Sa është e vërtet kjo? A, jo, kjo nuk është aspak e vërtet dhe kjo është një akuzë shumë e rëndë e cila po bëhet karshi meje. A, unë kam qenë një studente e dalluar. Për të puth me, për më puth me profin, ma dallu me shki posh. Sa arrogante që është. Unë kam qenë studente e dalluar ekselente me notë mesatare 11.0. Ku ka notë mesatare 11.0 në fakultet? E thash pak më parë, do me thonë kam qenë ekselente. Në shmëna, kam me më pak ma transparente për publikën, çka është fjala eks... Prej vitit parë, kam kaluar, do me thonë, me një herë në vitin e katërt. Në vitin e katërt, po, po, një herë pa kalu me profesorin, tani ka kalu me drejtorin, e kanë qitë direkt në vitin katërt. Excellent. Studimet e mia nuk janë vetëm në Kosovë. Vete që ka kry, vete që ka kry më rëdrë. Qa ki kry, tregom? Unë kam disa fakultete të cilat i kam përfunduar. A, i kam katër fakultete dhe tre mastera. Unë kam vite atë sa duhet kem për të qenë një grua e pamvarur. Në na fot, a pajtohesh me ato çka premton partia e nuseve? Jo, jo, nuk pajtona Po s'mundet me u pajtu, se është xheloze. Qysh mundet me u pajtu një grua e tillë me këtë zonjë këtu? Grua e tillë që me dëmek ti s'je kurgjo për to. Ma s'pari nuk pajtona rri e idhnume me partinë e saj, se s'kom nevojë me u pajtu me menimet e saj. E para, e dyta, kjo sorra zonjusha e zezë është, është tu gënjy, tu rrejt fort. Nuk është e vërtet. Asnjëherë nuk ekziston. Hej, a po më lën të foli? Je tu m'bo nervoz, a pa sikur ma e. Pasha zotin u çova. Vallaj çu, lën të foli. Hej, a po nalesh, nalu mo. Hej, veç nalesh. Me gjë, ha? Politika? Hej. Vetëm pak, vetëm pak, vetëm pak. A more vesh. Lutna, qet, lutna, në televizor, lutna nuk lejohet, nuk lejohet. Nuk lejohet, jo, po nuk nuk po është nuk është etike. Po përderisa ke pranuar konkurrentën e saj, do të pranu këtë fjalë. Jo. Lutem. Edhe një herë vazhdon qështu dihet ti ku përfundon. Pe shihni edhe vetë, zotri moderator, pe shihni edhe vetë sjelljen e saj kaq arrogante, kaq të kudresh, që po shkudre gjuhët që Jo, shtë. kësi Qysh more terme, në kuder, ej! Që i të fol, moj? Për respektit. Respekt kuder. Po. E ti shtrig. Faleminderit shumë, e kallxoni Ty edukatin veç do të me të marrë me qitë nara, kështu mi tu të sorrat. Ok. Ok. Dëgjëm. E, sa i përket fakultetit, kjo është ka të krymë sen, dhe më thonë kjo është lije në ujë, që to i ka të krymë, dhe që shi budallakino qenë. Shen të hojë kjo shko. Akademike, nëse nuk t'janë mërzi. Çfarë akademike më të po. Na fot, He. qa ke të kryme ti për shkollës? Jo, kjo është e emja. Kur gjo s'ka të kryme, qa ka me pas në të kryme E, kjo? këty këtu më preke shumë, e për këta kom qef me ka gju shumë sinqerisht, pa më ndërprej ashtë e njona pol, ju kisha lut, sepse kur ma kujton shkollimin tem, jo që unë nuk kam dashur i nderuari moderator, por nuk kanë qenë mundësit. Po S'ka edhe pas vakt se o dalë të gardhi, qysh me kry shkollë? i njëru. E, kur unë kam qenë e vogël, fatkeqësisht familja em që të gjitha familjet e tjera nuk i kanë pasur kushtet e mira ekonomike, që edhe e, ka ndodhur lufta. Ku e dim që këtu ka ndashur me bo gjenocid, mos me na lënë as më shkollu, ne jemi mundu bashkë me shoqet e mia dhe gratë e katunit, me shku më shkollu më shef, na për shtëpijat e katunit, na për xhamia, na për A, Nuk kisha. i takon asaj gjenerate, zotri moderator, është duke gënjyer. Nuk i Qa- takon asaj hiç më gjenerate. E, na shkena mujt me kry fakultet. E, do me thonë, e, pa marrë parasysh, unë ato temë një mënu me bo, shkrim, lexim, di, apo kupton, që do dy shene kryesore, për fakultet o karre. Kjo din veç me bu zeza, po shprehem kështu në gjuhën popullore, në zhargonin popullor. Diçka tjetër nuk di. Vish zeza. Cilat janë zezat që ti ka bo ty në na fot? Çdo ditë. Prej momentit që kjo zgjohet nga gjumi, kjo vetëm për gjëra të këqija mendon. Para mendoje, çka ka bu, që kjo fata. Ka pru femra të ndryshme në shpi, për me mnda mu edhe burin. Ka përdor dhunë ndaj meje, fizike, kam fakte, kam fakte. Ja u dërgoj më vonë edhe e shohin edhe njerëzit se çfarë personi. Në na fot, a është e vërtet që ke përdor dhunë fizike ndaj nusës tonë? Tri herë ma ka thy dorën, për që ta e kam dorën ma të shkurtën e. Tri herë ma ka thy dorën. Rren koft, ma shpari ti vete po dhe kjo qysh më vërsul ma herët, qysh më syti Se kjo din me lujt këtë rol, kishe unë e viktim naive. Ti nuk e ki din çfarë personi është. U, naive tha. Po, që që është, që po më thonë naive, ti, kush naive, bëll grua e mire, bëll e sjellshme. Kjo ma shpari shohet në ora një ditësh, po kjo kur shohet në ora një ditësh, kjo as për shtet, as për shpejt vet, as për veten e vet. Sepse s'është. punoj natën. Po, po në Si mund të natën zgjohem ti. herët? Po që s'po në Punoj natën ti. natën. Qa po në natën Po në vallaj natën shumë, lodhet, që të e E shko keni faj. parasysh kohën në cilën jemi ne dhe koha në Amerikë? Unë kam lidhje direkte me Donald Trumpin. Ti? Dhe, U, që shren, kjo ka lidhje me këta djemë të katunit, çfarë S'është e Donald vërtet, Trumpi? nuk është e vërtet. Ja, i mere vinë të marrin lloj-lloj kerra aty për Unë kam fumi. pasur oferta të ndryshme që të shkoj në departamentin amerikan. Qa tha, vit marrin djemë të katunit? Po, Jo, e se marrin. dëgjova, më Natën. falë një herë. Po, vallai. Ç'është kjo Hajde, mos na e shpifje? luj ka këtu, atë kishe unë e zhdi sen. Fort e mirë, Tash e di çfarë e shtrige mushe je. kupën. E mushe unë e kupën, e shpërth, e çoj kupën, kejt hava e çoj. Po qysh mundesh me e thonë atë fjalë? E thëm me gojë, që shtë më e thëm, që, po dhe me di që e thëm, se ti je sorë e zezë, po këto para kamerave, Hajtë bë në bano e tranë qysh jetë e shtëpi, hajtë le të shohin krejt çfarë personi. Unë që kjo që jam shndrej për asnjëunin, ti ke qa që më qovë edhe më syve mu. A është e vërtet? A është e vërtet? E vërtet. Faleminderit. Pra, i nderuari moderator, kjo Amerikën pësh në filma e ka po. A di kësi Home Alone, John Cena, që ta? Ku pe din more ti ata filma? Ha? Ku pe din? E kum po, në safari krejt, më kanë dalë. E, kjo, do me thonë, Amerikën në telefon e ka po. Në televizion, hajtë mëre mos na rrejktu, mos na shit porra që nuk shiten, të Sa është fole e hishme- realitetin. Sa është e hishme ti si politikane me gënjy, që ki raport të afërt As pak me nuk, Donald Trump. As pak nuk është e vërtet që unë jam duke gënjyer, unë them gjithmonë të vërtetën dhe vetëm të vërtetën. Mhm. Dhe për këtë kam fakte dhe dëshmi, sa herë kam qenë të shtëpia e bardhë dhe jam takuar personalisht me Donald Trumpin. Si që thash edhe ma herët, unë kam pas oferta të ndryshme që të shkoj dhe të punoj në qeverinë e Donald Trumpit. Pse si Por shku? Unë jam një person e cila e don vendin e vet edhe don me punu për vendin e vet. Kjo është arsyeja pse unë rri në Kosovë. Du me kontribu për Kosovën, për njerëzit të cilët jetojnë në Kosovë. Por, no? Jo, që tha në Amerikë. Jo, mas largti që ka mujtë me shku, e kem na qenefin një 30 metra për shpis. Po dejnë qenefi ka rokë se me shku në kom, se kjo Amerikën s'ta ka po me shy kur. Kjo që tash, ma që më ka po mu që po du me kandidu për kryeministri dhe do të fitoj, ajo kuptuhet, e kjo po dënë ma shmeje me i herë, po s'ta ka krit dhëmi. Se unë e kur dal na për qytetin, nderuari moderator, njerëz kur të më shohin mu ja nisin me kajt. Kjo nuk është e vërtetë. E shumë është e vërtetë. Që duhet ta përsëris gjithmonë këtë fjalë, po nuk është e vërtetë, sepse nga takimet e shpeshta që unë e bëj me qytetarët e Kosovës, Kur i bën ato takime? Kur i bën ato takime? Do të kemi një përqindje shumë të lartë në të cilën ne edhe do të dalim fitues. Sa përqind mendon që kemi fitu? A, unë mendoj që 120%. 120%. Po, Po jo zonja sigurt. Fat? 220%. 220%. Kjo nuk e din, nuk e din, nuk ka pas takime të afërta me njerëzit. Kjo është duke folur vetëm për hava. Nëna Fat, pse do me fitu ti? Pse partia jote? Që është pse, bre, mos me fitu partia jem, bre. Pa e din ti, mëre moderator, çka u të hek nona kohëve të fundit në Kosovë ajo? A nuk je tu e dit me çka po ballafaqohet një non në shtetin tonë të dashur? Ku fëmijët e saj, ku nuset e saj, nuk e respektojnë. Pse s'e respektojnë? Nuk e di as vet. Mëre ka hup respekti për nonën. Të vjen nusja me një farë klyshit në për banes, ma shumë ka qaj klysh të ajo se ti. More, more, more. Këto nusit e sodit jenë që pesh. Djemt edhe ma zi. Mëre se po martohen mërë pjo fshin me të nusja, mëre, ej, e kanë haru nonën. Po kush mëri ka mojt në muj dit në bark? Nona. Kush e u ka doru të kajt me të në tretë natës? Nona. Mos të harrojmë Luta mos e ndërhy! Kush ja u ka lo bethën me ndërme Po thonë kërë punë kafshët kanë dashni të pastër. Mëre, gji i kom thonë, djalin, qikën teme, mëshesha me ecë, Kafshët caca, kanë maca. dashni të pastër, Shuj! ti nuk ki dashni të pastër ndaj Shuj! njerëzve. Shuj! Ka hup respekti ndaj nonave, bre. E, ju në qu peshtu i qu mëre nonat në dëm Ti pleqve. as pak si serioze, çka është kjo muhabet? E, mëre, e, zhët ku orë me kjo dita qohet nona në dëm pleqve. Nuk qohet. Pej kurshit u bë nusja ma e rëndësishme se nona, pej kurshit. Po ani bre, ani bre non, Qa ho dert, u martu djali, e kalon zoti këtë farë pune, po dallon respektin ndaj nonës edhe respektin ndaj nusës. U hup ndaj nonës, u hup, s'po ka mo respekt. Jam shej nonës vetë gojnë, i thët shuj mos fol ti se s'din sen, e dojnë me qu të në dzezët bre ja bëni nonës në ditë sotit. Po qysh be që vjen more, me po ku të shku kjo rini, ku jena të shku në si njerëzim, po kur se dën nonën edhe babën, kur nuk e dën prindin të se dën kërkon këtë dynje, të se dën as vetën, të se i vym për Lutna kërkon këtë dynje. qetësoje se nuk din më Nuk qetësona kur e pyetje për nona që jam pika më e dëpt edhe e di, edhe ne ku posh nonën tem pikë dëpt, edhe ja kum ditë vlerën. Po këto se nuk ja din. Unë jam vjehra jote, ti dosh me mdosh si nonën tonë. Zotri moderator, Unë e nonë ty lutna. s'bona, është e vërtet. Fal, a ka mundësi që unë t'ja bëj një pyetje direkte zonjës Po, në pa fjalë? tjetër. Po, pa tjetër. A tregon për mua dhe shikuesit se janë shumë të interesu me ditë qysh e ke kalu ti me vjerën tënde. Shumë mirë e kam kalu me vjerën tem. Hajde, mas dy vjete u dek për i deke. E qysh det, qysh? U dek për i deke. A, Ka pas për i të shkrume. deke, a, Po, okej, e, okej. E, unë e vjerën tem e kom dit. Ajo nonë mu se mbohet. Se një nonë e kam, po të paktin e kom respektu. Kjo është nuk të respekton. Dy herë më ka vërsul se në emision. E pave edhe vetë. Nuk e di mo. Një ditë e kum nitu i thënë djali tem për e shojmë nonën dëm pleqve. Puh! Nushet se ti do të një pështu Është shumë e thjeshtë që me i vërtetu fjalë që është tu i thonë, veç mundesh me ardhë deri tek mahalla jonë, edhe aty bashkë qytetarët tanë, do me thonë, ata tregojnë për fatën çfarë personi është. Ma shpore ka rrenë, bashkë qytetarët tanë, ne jetojmë katun. Pse bashkë qytetarët tanë, edhe më shem fol me gramatik, Nuk do me që shem fol nuk do me thonë pse jeton në fshat ti mundesh me qenë një qytetar. Ti mund e emision. Fol që Veç vjen zoti moderator në Zoti moderator, mos ma bëj ti, zoti moderator. O veç më, të lutem, o, o, i lutem, veç pak, veç pak, nëna fat, nëna fat, Ma nëna kopi. fat, nëna fat. Veç pak, ulini, të lutem, jo, këse gjesteve lutna se jena, jena në transmetim live, Më thojti. këse në televizor. Se ta rroshi bananën në gojë ta rroshi. Nuk është e ishme, të lutna, pyse i vjerë. I ki do vjetë, nuk bën. A muj me vazhdu? Të lutna, pa tjetër. Mundeni me ardhë ju si televizion, në vendin ku ne jetojmë, edhe të tregojmë për fatën çfarë personi është. A t'ja bëj edhe një pyetje direkte apo ja bën ti? Me sa persona në mahallë kjo veç ful, hajt? Në na fat, me sa persona në mahallë po folë? Ha? Me sa persona në mahallë? Me kam fol, a ka një shoqe me cilën mundet me i nda hallet? As edhe një. Pse? Oh, Përveç që më bën... Qysh rren? Që po rren më, pse po rren më, kush ka shoqe, Po ka në ki shoqe në mahallë, hajt, gjeneratës tonë, kënë. Më kanë dek tanat, gjeneratës Qysh janë dek? Ha? Qysh janë dek? A janë dek edhe ato për dek e Po për dek, e kam po, pas shumë, dek që aty e kam pas Dy det rënë me to, shkove, s'je mo, s'ekziston. Pse në nafat ai që rrin me ty i zgjat veç dy ditë jeta? Ku me ditë më. Që aty është krejt esenca pse unë po thom që nuk duhet me jetu me vjehrrën. E pse s'deke ti pra mas dy ditë që unë shpet e na? Në Po i hala gjallë. A bën diçka lutna? A ka mundësi të lutna jo dy parti politike, partia e vjehrrave dhe partia e nuseve, mos me bo si parti tjera të Kosovës që veç shahen përlahen mes veti, rrejnë mes veti, po të paktën ju dyat me konë partitë e vetme në Kosovë që duhen mes veti. Me konë shembull po mendon në aty? Me konë shembull për hir të publikut, mu pajtu në tjetër dhe me shumë jap një përse femina tjetër. Po, po, qysh mujna na? A mujna një lutna? Po, qysh mujna për hir të publikut? Për hir të votuesve patjetër se po. Po, po që ma bën halal. Do e shtrim dorën e pajtimit. Po, të pajtimit do e shtrim do ta hongsha zhe. Pika, pika, zhe. Dhe shikues nderum kaq është e për sonte po shihet që u bo një kaos këtu mes vjehrrës edhe mes nuses, shihemi dhe herave tjera. Nale, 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 nale. Daljem. Se e kjo është këshilltari. A me kthesh? Po, valla me kthesh. Unë e kom me ta votu që keq. Nalu. Nalu. Nala. E, e nderuari moderator. Çdo bash. Se amë, më dhe gjeve këtë. A, dhe nisja. Unë kam qenë prej studenteve më të dalluara. Do Për të puthme. Notën e kam 11.0. Të më sposë si notë mesatare. Po, i dhashë, no. Notën mesatare e kam 11.0. Po mos kesh, mos kesh. Po 11.0. Sto, Po, po, de. Okej.